Një emision i quajtur Da Vinci Plus do të analizojë atmosferën e trashë dhe me re të Afërditës në një përpjekje për të përcaktuar nëse në planetin e zjarrit ka ekzistuar ndonjëherë një oqean dhe nëse ai ka qenë i banueshëm. Një mjet i vogël robotik do të hyjë në atmosferë për të analizuar gazet. Ky do të jetë misioni i parë i Shteteve të Bashkuara në atmosferën e Afërditës që nga viti 1989. Misioni tjetër i quajtur Veritas do të analizojë historinë gjeologjike duke krijuar një hartë të sipërfaqes së planetit shkëmbor. These two sister missions both aim to understand how Venus. Këto dy misione synojnë të kuptojnë se si Afërdita u bën një botë ngjashme me ferrin e zjarrit e aftë të shkrij plumbin në sipërfaqe, tha administratori i ri i NASA-s Bill Nelson. We hope these missions will further. Shpresojmë që këto misione do të thellojnë njohurinë tonë mbi mënyrën se si Toka ka evoluar dhe pse është aktualisht e banueshme, ndërkohë që në planetet e tjera në sistemin tonë diellor, kjo nuk është e mundur. Shkenca planetare është kritike për t'ju përgjigjur pyetjes kryesore që kemi si njerëz, pra se a jemi të vetëm? Çfarë mund të mësojmë nga këto dy misione për sistemet e tjera diellore? Kjo është vërtet interesante dhe është një fushë e re e hulumtimit për NASA-n, shtoi zoti Nelson. Këto dy misione fituan në garën me dy projektet e tjera, njëri në hënën e Jupiterit, Io, dhe tjetri në hënën e akullt të Neptunit, Triton. Shtetet e Bashkuara dhe Ish-Bashkimi Sovjetik dërguan shumë sonda në Afërditë në ditët e para të eksplorimit të hapësirës. Sonda Mariner 2 e NASA-s kriju fluturimin e parë të suksesshëm në vitin 1962 dhe Venera 7 e Sovjetikeve bëri ulin e parë të suksesshme në vitin 1970. Në vitin 1989, NASA përdori një anije hapësinore për të dërguar sondën e saj Magellan në orbitën e Afërditës. Agjencia Evropiane e Hapësirës dërgoi një sondë në orbitën e Afërditës në vitin 2006.